Pacienti gjerman marrë rekord vaksinash kundër COVID-19. Një histori e pazakon vjen nga Gjermania, ku një pacient ka vendosur të vaksinohet 217 herë kundër COVID-19. Ky person, duke shfrytëzuar mas përputhjet në sistemet e regjistrimit, ka u vetuar në të gjithë vendin për vaksinat e tjera. Çdo vizit në një qendër vaksinimi ishte një përpjekje për të marrë një tjetër dozë, duke sfiduar çdo logjik mjekësore. Qëllimi i tij, të fitoj certifikata vaksinimi dhe të shes ato individve që dëshironin të shmangnin vaksinimin pa u ekspozuar ndaj virusit. Ky veprim nuk është vetëm i paprecedent, por edhe jashtëzakonisht i rrezikshëm për shëndetin e tij dhe të të tjerëve. Autoritetet përfundimisht e kapën, duke nxjerrë në dritë një rrjet kompleks falsifikimi dhe shpërdorimi të sistemit të vaksinimit. Ky rast sol me vëmendje nevojën e fortë për të rritur masat e sigurisë dhe përmirësimin e sistemeve të regjistrimit të vaksinave.